Ndarja e deputetëve të komisionit parlamentare ka shkaktuar debat në seancën plenare. Kryetari Demokrat Ulzim Basha akuzoi krye parlamentare Ndindita Nikolla se vepron në shkelje të rregulloreve dhe në urdhrat e të tjerëve. Atëherë unë jam deputete e Republikës Shqipërisë. Të lutem. Qetësohu, të lutem. Etikën e deputetit. Me çfarë pushteti jemi shohur në televizion? Çfarë do të thosë kjo? Çfarë është? Me pushtetin e votës. Faleminderit. Reagimi i cili u shoqërua me largimin e Partisë Demokratike nga salla. Vijojmë me leximin e kryesisë së komisioneve dhe njëherë. Reagimi i kryedemokratit erdhi pasi kryetaria e kuvendit hodhi në votim kërkesën e kreut të grupit parlamentar socialist Taulan Balla për shtyrjen e votimit të përbërjes së komisioneve parlamentare. Hedhim në votë. Kush është pro? Miratohet. Shtyrja erdhi pas kërkesës së Petrit Vasilit të LSI-s që 4 deputetë të kësaj partie të përfshiheshin në komisione. Praktikisht ne kemi pasur asnjë lloj komunikimi nga Kuvendi, nga sekretaria e Kuvendit dhe kjo ka bërë të pamundur që të deklarojmë praninë tonë dhe preferencën tonë në komisionet përkatëse. Kërkesë që u pranua nga Partia Demokratike por pa prekur përfaqësimin e saj në komisione. Propozimi jonë është bërë në përputhje me nenin 20, paragrafi 2 rregullores, që deputetët caktuar mund të jenë antar të jo më shumë se 2 komisioneve të përhershme. Kështu që propozimi jonë është që të ndërpritet seanca, të japim mundësi deputetëve të partisë Lëvizjes Socialiste për Integrim të mund të bëjmë propozimet e tyre për ndarjen në komisione të përhershme. Por nëse një ripartizim i tillë do të ndodhte sipas Taulan Ballës, PS në mazhorancë parlamentare do të humbiste shumicën në komisione, çka sankcionohet në rregulloren e kuvendit. Praktikisht i bie që grupi parlamentar i Partisë Demokratike të ketë mbi 70 deputet në sallën e kuvendit, që gjithë dimë që nuk është ky numri që ka grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Sipas frymës së nenit 22 të rregulloreve kuvendit, të gjithë dimë që ndiqet parimi që shumica ka të drejtë të ruaj shumicën në të gjitha komisionet dhe kjo është. Ndryshe nga Partia Demokratike që u largua nga parlamenti, kryetaria e DSI-s Monika Kryemadhi dhe 3 deputetët e tjerë qëndruan deri në fund të seancës.